Dhuratat e festave të fundvitit mund të konsiderohen si simboli dashurisë, mirënjohjes dhe respektit që njerëzit kanë për njëri tjetrin. Në këtë muaj, të gjithë mundohen të dhurojnë, duke i dhënë kështu ngjyrë festave. Agjencitë që organizojnë festa apo shesin produkte festive pohojnë se nga viti në vit shitjet po posojnë rritje. Shitjet janë rritur nga viti në vit, sigurisht, ka pas kërkesat mjaftueshme për dhurata, për kostume babagjyshi, nga gjitha llojet e artikullit të dyqanit ton. Pavarësisht tërmetit dhe pandemisë, njerëzit nuk ju kanë rënë interesi për të ardhur për të marrë dhurata, këtu tek multiparty apo produktet nga më të ndryshmet. Të gjitha grupmoshat, sepse çdo kush do të bëjë dhurata për familjarët e vet, jo vetëm për familjarët, por edhe për grupin shoqëror. Vitet e fundit kërkohen më shumë maskat për ballot e fundvitit, lodrat e fëmijëve, kërkohen gjërat artistike, arkat e kursimit, kostumet e fëmijëve të babagjyshit. Dorentina Doda, punojse në një nga agjencitë më të njohura në Durrës, tha se pavarësisht interesit që tregojnë qytetarët për të bler, rritja e çmimeve ka ndikuar edhe në këtë sektor. Shitjet i ka penalizuar shumë rritjet e çmimeve, sigurisht, normalisht janë rritur çmimet e transportit. Edhe qytetarët dursak, pavarësisht pamundësive që mund të kenë, vazhdojnë të bëjnë dhurata me rastin e festave të fundvitit. Festave, një pit, vogël. Ju e vazhdojnë akoma traditën e të dhuruarit gjatë festave? E vazhdojnë. Ashtë që ka njerë, po. Ju keni bërë dhurata? Kemi bërë njerë dhe tanë. Bërë dhuratë këtë fundit? Po, kemi bërë, katërta. Tradita e Secret Santa. Prej vitesh, tashmë tradita të dhuruarit në prag festash, vazhdo në qytetin bregdetar.